Ne jemi në një sezon gripi. Grip për këtë vit ka emrin koronavirus. Çdo shtet, çdo sezon e ka sezonin e gripit dhe unë them që duhet kemi një kujdes, gjithë qytetarët duhet kemi kujdesi për çdo grip tjetër. Të menjanojnë komunikimet, të menjanojnë grupimet e mëdhaja, të kenë një kujdes vetjak, larjen e duarve, mbajtjen e maskerinave në qoftë se shkojnë në ambiente në grumbullime të mëdha, përdorimin e lëngjeve, më të kujdesshëm në këtë periudhë duhet të jenë moshat e treta dhe të smurët që kanë sëmundje të tjera shoqëruese, siç janë ata me tension, me diabet, me insuficiencë renale, sëmundje të mushkërive apo sëmundje të mëlçisë. Këta persona duhet të bëjnë më tepër kujdes, përveç kujdesit vetjak, duhet të menjanojnë në mënyrë kategorike ndonjëherë nëpër lokale, ndonjëherë nëpër grupime me të sëmurë, pasi duke qenë viroza, një sëmundje që ul imunitetin e organizmit, ata janë më të predispozuar për të marrë infeksione sekundare. Ne përdorim maskën sepse jemi në një situatë gripi dhe ne jemi ata persona që kemi komunikim me njerëzit e sëmurë dhe në një farë mënyre ruajmë edhe veten tonë, por edhe në qoftë se kemi nuk e shpërndajmë të tjerëve. Për këtë arsye kemi përdorur maskat. Sepse personeli ynë, ne si mjek, infermier apo edhe recepcionistët janë në kontakt me njerëz me minimumi 30-40 qytetarë në ditë. Kështu që probabiliteti për të marrë qoftë virusin që qarkullon, gripin është më i madh. Dhe për këtë arsye kemi marrë një masë mbrojtëse. Numri i pacientëve të paraqitur në këtë sezon gripi vazhdon të jetë i njëjtë siç ka qenë edhe në janar apo në dhjetor. Nuk kemi fluks të shtuar pacientësh. Alkooli dhe gjel. Përse? Por i gjenën më shumë. Se fëmia shkon në shkollë qas prek, qas... Çdo lloj gripi ka ndodhur këtu, jo i derrit, jo i pulës, kështu që s'kemi shumë. Maska keni gjetur, ju kanë kërkuar në shkollë? Jo. Asgjë s'ka. Asgjë maska. Nasi vend nuk ka maska. Nasi vend. Po çfarë? Po alkool s'ka. Kështu gjërash? Alkool morëm, po nga ata dezinfektuesët nuk ka. Nuk ka. E keni frikë? Si se kam frikë, kam burin 81 vjeç. Si s'kam frikë? Duke ja lyer duar tër ditën me alkool. Mora alkool dhe pa ja lyer duart me alkool. Po dhe maska duhet vënë sa ne të vjetrit. E duam pa tjetër. Kërkuar që të vendosin gjithë fëmijëve maska? Unë po, në shpi. Unë po, nusja e ati djalit mori 6, i bleu nga 3.000 lek, nuk e di sa gjenë, nga 4.000, sa i ka i kja marë, po. I kanë fëmijët e mi, edhe në të mëdhenjë që kemi. Mundohemi të shi. Ju flasim edhe e komëshive që të mbrojë. Pa që ti pa maska, unë? Unë se mora, për plakja mu. Biles këtë radhë, pa e them unë që po ikën, neve do në marri, se ne jemi me zemër, me mëshkëri, me mëlqi, me tension, neve do në marri. Ju të rinjë nuk i një gjë. Me cikletrën.